This conference will now be recorded. Mirë dita të gjithëve, mirë se erdhët në këtë debat virtual të projektit Laboratori Debatit në Universitetet Tiranës dhe Durrësit mbi integrimin në Bashkimin Europian. Ju siç e dini, i gjithë projekti është spostuar online tashmë për shkak të situatës që u krijuar nga pandemia e koronavirusit. Sot jemi me Fakultetin Ekonomik të Universitetit Tiranës me një temë shumë të rëndësishme lidhur me ndikimin e anëtarësimit në BE te produktet vendase shqiptare dhe kemi shumë pritshmëri nga ju si Fakulteti Ekonomik dhe ekspert ardhshëm të na listoni argumentat pro dhe kundër në bazë të skuadrave. Unë jam shumë e bindur që keni bërë një punë shumë të mirë përgatitore dhe duke qenë se jemi ndër debatet e fundit, dua dhe t'ju përgëzoj për gjithë pjesëmarrjen tuaj gjatë gjithë këtyre muajve, aktivizimin, leximin, përgatitjen dhe të falenderoj dhe profesoreshën tuaj Esmeralda Shehaj, Sajdev për organizimin dhe sigurisht Fondacioni Shoqëria e Hapur për Shqipërinë për mbështetje ndaj kësaj ideje. Unë dua vetëm të them që uroj që kjo të jetë një ndër nismat e para për disa, po nismat e radhës për shumë të tjerë dhe shpresoj që t'ju ketë nxitur sadopak që të vijoni në rrugën e aktivizmit në shoqëri përmes nismave të ndryshme, sepse është një mënyrë shumë e mirë për zhvillimin tuaj personal, po dhe për të dhënë një kontribut dhe pse jo për të thelluar profesionalizmin tuaj si ekspert të ardhshëm. Unë po ja lë fjalën profesoreshës tuaj Esmeralda për të bërë prezantimin dhe suksese të gjithëve. Përshëndetje, mirëmëngjes edhe një herë edhe mirë se erdhët në finalizimin e këtij projekti dhe realizimin e debatit. Tema që ne kemi për të diskutuar sot është një temë shumë interesante, jo vetëm për shkak të faktit që si student Fakultetit Ekonomisë, pavarësisht se vini nga degë të ndryshme të këtij fakulteti, kemi profesorë të financës, kemi nivelit bachelor, master të ekonomiksit, pra një përbërje heterogjene do thosha të studentëve. Është një temë shumë interesante për vetë faktin sepse jetojmë në kohë interesante. Në një farë mënyrë na ka bërë që të rishikojmë ekzistencën, mënyrën e të kryerit të gjërave, mënyrën e të debatuarit e gjithë kjo periudha që po jetojmë ne si vend pas tërmetit edhe e gjithë bota pas pandemisë, megjithëse kemi kaluar akoma po në kohën e pandemisë po themi. Në këtë kuptim edhe tema që kemi sot për pasojat që do të kishte anëtarësimi në Bashkimin Europian në tregtinë e shërbimeve dhe produkteve, nëse ky anëtarësim i rrezikon tregtinë e vendeve tona, ka marrë një format të ri edhe kërkon një konceptim të ri, sigurisht duke u bazuar në ato argumenta edhe në evidencat që ne kemi tashmë, edhe domosdoshmërisht edhe në eksperiencën që vendet të ngjashme me tonat që e kanë kaluar tashmë procesin e anëtarësimit në Bashkimin Europian, kanë eksperiencën e tyre, gjë të cilën, pra kjo është një rrugë e shkelur, gjë të cilën neve mund ta përdorim për të nxjerrë mësime edhe për të ruajtur sidoqoftë integritetin ton, por edhe në të njëjtën kohë duke e shfrytzuar këtë për të zhvilluar më tej vendin ton. Studentët e Fakultetit Ekonomisë janë ndarë në 2 skuadra, njëra prej cilave do të mbajë qëndrimin pro rrezikut që vjen nga anëtarësimi në Bashkimin Europian, edhe tjetra sigurisht do të ketë qëndrimin kundër. Skuadra pro drejtohet nga Fjoral Balamaj, që është lider e kësaj skuadre, dhe anëtarët e saj janë Renis Bakalli, Tea Shurdho dhe Saber Hasmuja. Skuadra kundër është përbërë nga 3 anëtar, ka një disaport të vogël në këtë mes, por gjithsesi ky debat nuk do të ketë fitues, kështu që e rëndësishme është që të kemi argumenta të mira, evidenca, por jo domosdoshmërisht për shkak të numrit më të vogël të pjesëmarrësve, pra në të anëtarëve të kësaj skuadre të penalizohet kjo skuadër. Lideri i kësaj skuadre është Ilir Brasha, anëtarët janë Bernard Laçi dhe Deko Çaushllari. Unë mendoj që ky diskutim, pavarësisht mënyrës se si erdhi
finalizimi i projektit në kushtet, pra dhe riformatimit të tij në kushtet e pandemisë, besoj që do t'ju ketë shërbyer secilit prej jush për të thelluar në argumenta, në evidenca, për përdorimin e statistikave për të mbështetur argumentat, për të ushqyer një kulturë debati që i shkon për shtat një studenti të formuar mirë në fushën e ekonomisë, që këtë kulturë debati ta promovoni më tej. Sigurisht jam e bindur që do ta përdorni këtë eksperiencë për punimet që do të bëni qoftë në temën e diplomave me që jemi pranë fundit të vitit shkollor, por edhe më tej, dhe jam e bindur që një pjesë shumë e mirë e juaja do ta përdor këtë për të dhënë edhe për të qenë pak tolerant disi ndaj mendimeve ndryshme, që është një nga karakteristikat që ne shqiptarët nuk e kemi fort të theksuar. E do doja që ju t'ishit promovues të gjitha këtyre argumentave edhe të gjithë këtyre aftësive që ju mund të fitoni nga ky diskutim i sotëm edhe nga projekti në përgjithësi. Unë besoj që ka ardhur koha ta hapim diskutimin edhe debatin tonë me liderin e skuadrës Pro. Është Fioralba që ka fjalën për momentin. Fioralba, ke në dispozicion 10 minuta. Kjo nuk do të thotë që të nxitohesh në thënien e argumentave të tua, por ta përdorësh kohën në mënyrë më të mirë të mundshme për të dhënë sa më shumë argumenta, evidenca pro tezës se anëtarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Europian rrezikon produktet dhe shërbimet vendase. Fjala për ty. Përshëndetje edhe një herë gjithëve. Si fillim do doja ta nisja me Bashkimin Europian. Është, si gjithë e dim, ka nisur si një marrëveshje tregtare midis vendeve të Bashkimit Europian dhe më pas u zgjerua edhe në bashkim ekonomik, doganor, edhe të tjerë. Çfarë nënkupton bashkimi doganor? Do të thënë që importet dhe eksportet nuk do kenë më taksa doganore kur të kalojnë nëpër doganat e vendeve anëtare të Bashkimit Europian. Kjo shihet sipas meje është një impakt shumë negativ për një vend si Shqipëria, i cili operon në ekonomi jo të shkallës, disekonomi të shkallës, sepse ka më së shumti sektori i tyre i bizneseve është ato bizneset vogla, të cilat nuk arrin dot ekonomitë të shkallës, dhe duke qenë se produktet e Bashkimit Europian nuk do të kenë taksa doganore, ato do të vinë në tregun ton vendas me kosto të ulta, çka do të bëjë që të kemi një rritje të importeve dhe ulje të eksporteve, madje më të ulta se eksportet që ne kemi sot, duke sjellë një deficit të madh tregtar, duke ndikuar në ekonominë tonë. Ato që do të kenë humbje më të madhe, siç e thash, janë edhe bizneset e vogla. Në një raportim i Statit, 99.8% e ndërmarrjeve aktive në vendin tonë janë ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Kjo do të përkthehet të deficite të thella tregtare për vendin tonë, sepse këto ndërmarrje të vogla dhe të mesme nuk arrin në shumicën e rasteve ekonomizime të shkallës, çka do të thotë që mbasin konkurrencën në lidhje me produktet e vendeve të Bashkimit Evropian. Një impakt negativ ka gjithashtu, sepse edhe kjo sipas Statit, 79.8% të punësuarve në këto NVM, në ndërmarrjet vogla të mesme, bëjmë pjesë në këto ndërmarrje, çka do të çonte, duke qenë se këto kanë kosto të larta dhe nuk do konkurenca do të bënte të mundur që eksportet të uleshin madje edhe në tregun vendas, neve do të kishim ulje të produkteve shqiptare, do të humbiste madje në vega. Ne dimë që efektin që ka në fuqinë punëtore, kjo ulja e prodhimit detyrimisht shkurton edhe fuqinë punëtore, duke bërë të mundur një rritje të papunësisë, çka çon një impakt negativ për ekonominë shqiptare. Si referencë ka marrë bujqësi, që është sektori që ka një kontribut mjaft të madh, 18.44% të GDP-s, sipas dhënave të Statit, dhe punson 36.4% punonjësve në Shqipëri. Kove të fundit, por gjithkohën anëtarësimi në Bashkimin Evropian ka të bëjë me standardizimin e këtyre sektorëve dhe bizneseve. Sepse, siç e dimë, edhe politikat e përbashkëta bujqësore që shpjegohen janë disa kapituj 34-35, ku flitet për standarde të larta, ferma organike, blegëtorie matrikuluar që ka të bëjë me regjistrimin e gjithë kafshëve që përdoren për eksport dhe jo vetëm, politikat e cilësisë, pas prodhimit të gjitha produktet shqiptare do të kalojnë në politikat e cilësisë, dhe gjithashtu edhe mbështetjen, këto politika të përbashkëta bujqësore kanë bëjnë mbështetjen e fermerëve dhe rajoneve rurale. Por nga këto skema, 75% financohen nga Bashkimi Europian dhe 25% janë nga fondi i Por sipas IPART,
skemës i parë 2, kjo ka një problem sepse kemi problemin e disbursimit dhe që tregon një dështim shumë të madh në skemat e subvencioneve. I parë dyshi, siç e dim të gjithë, ka 5 vite operimi në Shqipëri dhe me skemat e tyre me fondet në mbrojtje të rajoneve rurale dhe fermave edhe të tjerë. Sipas një raporti të i parë, gjatë 2017-s, niveli i disbursimit, që është një nga problemet më të mëdha të këtyre skemave, u arrit 12%. Në 2018-ën ka qenë e ulët përsëri. Në 2019-ën pati ndryshim nga 20 milionë euro, planifikimi zbriti në 4.5 milionë euro. Kjo përsëri nuk u disbursua 100%. Siç e thash, është një problem për këto skema. Problemet ne dim që shumë skema viteve të fundit, vetë që i parë diçka 5 vite, ka pafund skema financimi për këto biznese. Por problemi është që gjatë këtyre 5 viteve është një numër shumë i vogël i bizneseve dhe fermave të ndryshme, agroturizmi e tjerë që kanë përfituar nga këto. Kjo për një sër arsyesh. Një nga arsyet është burokracitë e shumta. Shumë fermerë ankohen sepse për të përfituar këto skema dhe të standardizojnë fermat e tyre, kërkojnë shumë burokraci, dokumenta të ndryshme që ata nuk është se i zotrojnë të shumta dhe nuk marrin fare pjesë. Certifikatat e pronësisë. Të gjithë e dim që Shqipëria ka probleme shumë të mëdha me pronën private. Po kjo është një nga faktorët kyç që të bën përfitues të kërkohet në këto skema financimi, që në mënyrë që të standardizohen, me patjetër duhet të ketë minimumi 10 vjet qiraje këto biznese dhe të jenë edhe të kenë certifikata pronësie. Shumica e sektorit nuk i zotron. Sektori gjithashtu ka informalitet, ku sipas raportit të i parë, nga 354.000 të regjistruar, vetëm 50.000 janë me NIP, çka do të thotë një numër rreth 304.000 informalitetit, të cilët nuk janë me NIP. Problem tjetër është sobësimi i sektorit. Ne dim që sipas ligjit 7501 në 91-shim, u bë sobësimi i tokave dhe kjo është një efekt shumë negativ sepse duke pasur ferma të vogla, këtu nuk arrim dot ekonomizimet e shkallës, qoftë të bujqësi, në agroturizëm, në blegtori, dhe duke qenë se kemi sipërfaqe të çopsuara të tokës, madje këto skema kanë hedhur edhe idenë e kooperatizimit, por kjo nuk është parë në pjesën pozitive nga fermerët dhe ngelet një dobësi për sa i përket këtyre skemave. Gjithashtu është edhe emigrimi që shihet si një problem në zonat rurale. Dihet që në këto zona shumica e të rinjve janë larguar dhe është bërë mundur që fuqia punëtore në këto zona është shumë e dobët. Një fenomen tjetër është edhe brain drain, që të gjithë e njohim që është largimi i fuqisë forcës punëtore intelektuale, ka kapitalit human, dhe kjo është një dëm për shoqërinë tonë, sepse neve investojmë gjithë ato vite për njerëz, për kapitalin human dhe ekonomia jonë nuk shef frytet e të në një mënyrë ndryshe. Dhe bën të mundur që madje sipas raporteve të Instat, gjatë 7 viteve të fundit janë larguar 330.000 shqiptarëve. Gjatë një ankete të vitit 2016, 60% e shqiptarëve janë shprehur që kanë dashur të largohen. Kjo është një nga efektet negative që ndikon edhe në standardizimet dhe arritjen e standardeve për produktet dhe shërbimet tona, sepse fuqia punëtore ka një ndikim shumë të madhe në këto produkte dhe shërbime. Së fundmi doja të përmendja një rast që është rasti Bullgarisë. Bullgaria ngjason është një vend që është futur në Bashkimin Europian në 2006. Edhe pas hyrjes në Bashkimin Europian ka hasur shumë probleme. Bullgaria ngjan në një aspekt me neve sepse shumica e sektorit të saj e ka të përbërë nga ferma të vogla. Ekonomia ka një sektor shumë të vogël, domethënë bizneseve, dhe gjithashtu dhe neve, siç e pamë më lart, bizneset e vogla zinin një përqindje shumë të lartë në ekonominë tonë. Sipas një studimi që është bërë, një raportimi shkencor në disa studiues të ndryshëm, sipas skenarit bullgar, nëse ne antarësohemi në Bashkimin Europian, gjatë vitit të parë GDP-ja jonë do të bie me 0.05 milion dollar. Dhe gjithashtu Bullgaria ka pasur migrim shumë të lartë drejt vendeve të Bashkimit Europian, edhe brain drain, ku dhe klasa punëtore e thjeshtë, dhe kjo ka ndikuar shumë negativisht. Por ajo që është për të nënvizuar se në Bullgari gati 3 milion fermerë nuk mund të mbjetonin dot
konkurrencës të mbretë europiane, çka bëri që ata dilnin nga tregu. Dhe kjo është një shifër shumë e rëndësishme dhe për vendin tonë dhe tregon fatin që do të ketë vendi jonë duke pasur këto probleme të ndryshme siç është shtollimi i tokës që i përmenda edhe më sipër, që nuk arrin të standardizojnë këto lloj biznesesh dhe do të bëjnë të mundur që neve të kemi deficite të ndaja tregtare, madje të humbim edhe atë pjesë të tregut që produktet tona vendase zotronin. Dhe këtu duhet përmend edhe diçka në traktatin e Maastrichtit që është bërë që u fut Bullgaria në Bashkimin Europian, ajo refuzoi një nga pikat që ishte eurozimi. Duke ne di shumë se jemi student Fakultetit të Ekonomisë, kjo jep fuqi Bankës Qendrore të Bullgarisë në rastin konkret që të marrë politika stabilizuese ekonomisë, duke ndihmuar edhe fermerët vendas, duke forcuar monedën e tyre vendase e të tjerë. Çka bën në raste për të mbështetur prodhimin vendas. Po prapë edhe me këtë politikë, edhe pse kjo ishte një lëshim i Bashkimit Europian edhe një vendim i Bullgarisë, prapë edhe me këtë politikë, ajo pati këtë raport kaq të keq për biznesin vendas me 3 milion fermerë që dolën në tregu. Dhe së fundmi doja ta mbyllja me diçka, me një raport të Bankës së Shqipërisë, që ishte më duk shumë i rëndësishëm, ka bërë një studim në lidhje me institucionet kredituese në vend, por edhe me skemat e financimit europian dhe ka arritur në konkluzionin që ekonomitë fermere në Shqipëri nuk përfitojnë dot fondet e kreditimit sepse kanë madhësi të vogla fermash, të cilat nuk janë gati të standardizohen. Dhe kjo bën të mundur që ekonomitë e shkallës së tyre të kenë disekonomi shkalle. Pra produktet jenë me kosto të larta, çka bën të mundur që mos jenë gati për tregun europian dhe të dalin nga tregu dhe të humbas madhërinë në vendja. Këto ishin argumentet e mia pro temës. Faleminderit. Faleminderit Fioralba, dukesh shumë entuziaste për qasjen që të ka rënë rastësisht për ta mbrojtur faktin që anëtarësimi i rrezikon produktet dhe shërbimet vendese. Po të dëgjojmë sa entuziast është Iliri për qëndrimin që i ka rënë atij të mbaj edhe skuadrës së tij. Ilir, fjala për ty. Atëherë përshëndetje të gjithëve, faleminderit. Edhe pse do dëshiroja që takimi të ishte drejt për së drejti dhe jo në këto kushte, por atëherë po fillon njëherë me rezolutën e skuadrës time, e cila ne jemi që anëtarësimi në Bashkimin Europian nuk rrezikon të ardhmen e produkteve dhe shërbimeve vendase të Shqipërisë dhe për ta filluar këtë po e nis me analizimin e 3 vendeve të fundit që janë anëtarësuar në Bashkimin Europian, përkatësisht Rumaninë, Bullgarinë dhe Kroacinë. Siç e dimë, Rumania dhe Bullgaria janë anëtarësuar në vitin 2007, ndërsa Kroacia në mes të vitit 2013. Atëherë, duke shikuar eksportet Rumanisë dhe Bullgarisë, përkatësisht para anëtarësimit dhe pas anëtarësimit, duke marrë në konsiderat vitet 2002-2006, ritmet e rritjes së eksporteve kanë qenë më të ulta se ritmet e rritjes së eksporteve pas anëtarësimit në vitet 2007-2013, çka përbën edhe një hap pozitiv që do të thotë eksportet janë rritur me ritme më të shpejta pas anëtarësimit se sa përpara. Duke kaluar tani për të dy vendet, flas si për Rumaninë ashtu edhe për Bullgarinë. Duke kaluar tani nga ana e importeve, do të vërim të njëjtën gjë. Ku prap duke ndarë në dy periudha 2002-2006 faza përpara anëtarësimit dhe 2007-2013 pas anëtarësimit, mund të vërim lehtësisht se në Bullgari, për shembull, rritja përpara ka qenë 2.1 herë nga viti 2002 në 2006, ndërsa rritja pas anëtarësimit e importeve ka qenë vetëm 1.1 herë. Edhe duke pasur parasysh këto që para anëtarësimit ishin vetëm 4 vite të marra për bazë, kurse pas anëtarësimit janë 6 vite të marra për bazë dhe pritet që të rriteshin edhe më shumë, por ndërkohë janë rritur më pak se vlera që duhet të ishte. Gjithashtu për Rumaninë ka pasur rritje përpara anëtarësimit me 2.1 herë nga 2002 në 2006, ndërsa pas anëtarësimit në 2013 nga 2007 ka qenë rritja vetëm 1.08 herë më shumë. Pra shihet qartë se ritmet e rritjes kanë qenë në favor të dy vendeve, si nga ana e eksporteve që janë rritur me ritme më të shpejta pas anëtarësimit, ashtu edhe nga ana e importeve që janë rritur me ritme më të ulta pas anëtarësimit. Atëherë marrim edhe rastin e Kroacisë, me që është edhe vendi i fundit i anëtarësuar në Bashkimin Europian, ku mund të vërejmë që importet e saj me botën nga 2007 në 2012 nuk ka marrë në analizë vitin 2013, duke qenë se ishte edhe mes viti dhe ndaj gjysma para anëtarësimit dhe gjysma pas anëtarësimit, vërejmë në këtë periudhë që importet janë ulur me 20%, pra nga 2007 në 2012. Ndërkohë që pas aderimit në 2014 deri në 2019 janë rritur vetëm me 24%.
Kur kalojmë nga ana e eksporteve, para anëtarësimit në të njëjtën periudhë, domethënë periudha e barabarta 2007-2012, nuk kemi ndonjë ndryshim të rëndësishëm të eksporteve, por ndërkohë eksportet pas aderimit në periudhën 2014-2019 janë rritur me 28%, çka tregon se eksportet janë rritur me ritme më të larta se sa rritja e importeve, përkatësisht me 4 pikë përqindje, më e lartë se vlera se rritja e importeve. Tani shikuam këto tre vende dhe dolëm në rezultatin se këto tre vende na kanë dhënë impakt pozitiv flasim gjithmonë për produktet dhe shërbimet, ku eksportet janë rritur me ritme më të larta. Por analizojmë Shqipërinë se çka ka ndodhur në fazën parapërgatitore të futjes në BE. Dhe këtë quaj fazë parapërgatitore pikërisht marrëveshjen e stabilizim asociimit, e cila është lidhur në vitin 2006 mes 25 vendeve të atëhershme anëtare dhe Republikës së Shqipërisë. Po në atë vit, në fund të vitit 2006, u bë edhe marrëveshja e përkohshme e marrëveshjes stabilizim asociimit (MSAS) për shkëmbime tregtare, e cila i lehtësoi ato midis këtyre vendeve. Kështu mund të së pari theksojmë se ritmet e rritjes së volumit tregtar përpara MSAS, marrëveshjes stabilizim asociimit, në vitet 2002-2006 kanë qenë rritjet mesatare 15.2%, kurse pas MSAS në vitet 2007-2018 ritmet mesatare kanë rënë të rritjes, sepse rritja ka pasur në 7.28%. Tani të shohim nga ka ardhur ky ngadalësim, nga ana e importeve apo nga ana e eksporteve. Shohim që ritmet e rritjes së importeve në vitet 2002-2006 kanë qenë përkatësisht 13.6%, ndërkohë që pas periudhës së MSAS 2007-2018 janë rritur, ritmet mesatare të rritjes kanë rënë në 6%. Në 6%, kurse ritmet e rritjes mesatare të eksporteve kanë qenë në periudhën përpara MSAS 20.96%, ndërsa kanë rënë pas MSAS në 11.2%, çka tregon gjithmonë ritmet mesatare të rritjes për të njëjtën periudhë flasim, çka tregon se përkatësisht në ngadalësimin e ritmeve të rritjes të volumit tregtar ka ndikuar tërësisht ana e importeve, duke qenë se eksportet janë rritur me ritme më të larta se sa rritja e importeve. Si që shohim, pra, MSA-ja ka sjell efekte pozitive për eksportet në ekonominë shqiptare dhe përkundër asaj çfarë mund të thoni ju, që eksportet kanë këto marrëveshja stabilizim asociimit apo edhe anëtarësimi në BE ka rrezikuar produktet, përkundrazi eksportet janë rritur në mënyrë proporcionale. Tani kalojmë te koncepti eksport-importeve, sepse shpesh keq konceptohen nga individët. Së pari, eksportet janë vlera gjitha mallrave dhe shërbimeve të blera nga të huaj në monedhë të huaj pavarësisht vendodhjes, që do të thotë mund të blehen në Shqipëri ose jashtë saj. Ndërkohë importet janë vlera gjitha mallrave dhe shërbimeve që blihen nga vendasit në monedhë vendase, kuptohet, nga pavarësisht vendodhjes në Shqipëri ose jashtë. Kjo do të thotë që edhe shërbimet ndaj turizmit përfshihen tek eksportet. Dhe pikërisht ne kemi një vend strategjik, ashtu siç nuk e ka Bullgaria që e përmend Fjoralba, dhe Rumania, por që e ka Kroacia. Kështu që turizmi mund të jetë një nga aspektet që mund ta shfrytëzojmë për të rritur eksportet e shërbimeve. Dhe duke qenë se anëtarësimi në BE do të na bëjë një vend më të sigurt, gjithashtu do të jemi edhe më atraktiv për të tërhequr sa më shumë turistë, duke rritur në këtë mënyrë edhe eksportet e shërbimeve. Tani kalojmë tek një aspekt tjetër që do ta përmend. Biznesi që të vazhdojë të prodhojë duhet që të ketë konsumator. E këtë gjë e sigurt me patjetër e siguron Bashkimi Europian me popullsinë e tij prej mbi 500 milion banor që do të përkthehen në konsumator. Biznesi kërkon treg, e nëse nuk ka konsumator, biznesi nuk ka kujt t'i shes. Në një projekcion të Worldometer, Shqipëria do të ketë në vitin 2050 2.400.000 banor, që do të thotë reduktim të tregut për bizneset. E kështu shumë biznese mund ta kenë të vështirë qëndrimin dhe gjithashtu edhe investimet do të jenë të ulëta për shkak të uljes graduale të popullsisë së Shqipërisë. Kështu që bizneset kanë nevojë për treg dhe kush e siguron këtë treg? Pikërisht Bashkimi Europian me popullsinë mbi 500 milion. E këtu ju them që të mos harroni edhe forcën e lirë punëtore që ka Shqipëria për momentin dhe gjithashtu pagat e ulta që ofron. Pra, më shumë mundësi investimi për shkak të kostove më të ulta që të përkthehen më shumë prodhim, të cilat janë të mundur që të përkthehen në më shumë eksporte. Njerëzit kanë gjithashtu nevojë për konsum dhe burimet janë të pamjaftueshme, kështu që gjithmonë do të ketë vend për prodhim. Nëse shikojmë të dhënat nga vitin 1970 në vitin 2005, se i kam edhe grafiqet, po nga që nuk shihen.
nuk po I tregoj se janë shumë shkronjat e vogla. Nëse shikojmë të dhënat nga viti 1970 në vitin 2015, popullsia është rritur me gati 2 fish, pothuajse 2 fish, ndërsa shpenzimet për konsum janë rritur me mbi 20 herë, që do të thotë përballë njerëzit kanë nevojë gjithmonë të konsumojnë më shumë dhe gjithmonë do të ketë treg, sidomos në tregun pa kufi të Evropës për të shkëmbyer malla dhe për të eksportuar. Pra çdo biznes shqiptar në tregun pa kufi të Evropës, edhe pse popullsia rritet më ngadalë, gjithmonë do të ketë vend për konsum për shkak edhe të burimeve të pamjaftueshme. Tani do të përmend edhe një element të rëndësishëm. Shumica e volumit tregtar të Shqipërisë është me Italinë. Pra, ndërkohë Italia zën 70% afërsisht të eksporteve me BE ose përkatësisht për vitet e 2010-2018 zën 67.3%. Nëse Italia preket nga një krizë, siç ndodhi edhe tani në rastin e koronës, eksportet tona rrezikohen. Po çfarë do të bëjë aderimi në Bashkimin Europian? Aderimi në Bashkimin Europian I jep mundësi Shqipërisë që të diversifikojë shkëmbimet e saj tregtare, duke arritur në këtë mënyrë që të ulë peshën relative të eksporteve apo të volumit tregtar me Itali, duke mos qenë të predispozuar nga një krizë mundshme e shtetit me të cilën kemi pothuajse 50% të eksporteve madje të gjithë vendeve të botës dhe 70% përkatësisht, siç e thash, me ato të BE-s. Tani ju mund të thoni që madhe dhe shërbimet vendase rrezikohen dhe ka kosto të lartë mirë në BE. Por nëse shikojmë dhe përmendim kostot, mund të shikojmë se ato janë afatshkurtra dhe kryesisht administrative. Tani a kanë nevojë sektorët institucional dhe sektorët tjerë të reformohen? Patjetër që po. Madje ata kanë nevojë të reformohen edhe nëse nuk pretendojmë të hyjmë fare në Bashkimin Europian. Dhe lidhur me kostot e mallrave dhe shërbimet tani, ato kryesisht lidhen me cilësinë, sigurinë dhe standardizimin e tyre, kryesisht për mallra. Po çfarë do të thotë kjo, që me që ne nuk jemi në BE, ne duhet të konsumojmë mallra të pasigurta? Çdo kush do siguri dhe paguan për të. Pra, herët apo vonë, madje tani duam standarde dhe ato duhet të plotësohen me çdo kush, pavarësisht nëse jemi apo nuk jemi në Bashkimin Europian. Edhe ne duam të konsumojmë mirë dhe të sigurt. Tani dua të hes një dënimarak tjetër. Shqipëria nuk do të hyjë sot në Bashkimin Europian sepse nuk është gati. Dhe siç e përmendi Esmeralda, nuk ishin 34 apo 35 kapituj, por më saktë janë 33 kapituj që duhet të plotësohen në lidhur në bazë të marrëveshjes stabilizim asociimi. Dhe për të cilat do të fillojmë edhe negociatat tani në vazhdim. Në një nivel nga 1 në 5, për një mesatar të 33 kapitujve të ponderuar të llogariturve, del një rezultat për 2.45 vlerësimi I Shqipërisë për të 33 kapitull nga Komisioni Evropian për vitin 2019, ku 1 është vlerësimi më I keq. Pra ne nuk jemi gati, por kur jemi gati ne mund ta shfrytëzojmë si mundësi. Kemi rrugë të gjatë për ta bërë, por po e bëjmë për mirë dhe gjërat që duhet I bëjmë, pavarësisht nëse duam apo s'duam të hyjmë në Bashkimin Europian. Dikush mund të thojë që me që rrezikojmë atëherë mos të futemi fare në Bashkimin Europian. Siç mund ta dini, apo edhe të mos ta dini, kur bëhet një marrëveshje tregtare, vendet që bëjnë marrëveshjen tregtare heqin doganat dhe tarifat midis tyre, ndërkohë që vendosin tarifa të caktuara me vendet e treta, të njëjta, të njëvlerëshme. Kështu unë besoj që asnjëri nga ne nuk do të ta shikojë Shqipërinë si një vend I tretë. Sepse nëse ne do të përballemi eksportet tona do të përballen me tarifa, atëherë do ta kenë edhe më të pamundur konkurrencën me vendet e tjera të cilat do të kenë kufit e hapur dhe pa tarifa. Dhe një gjë mos mendoni që gjitha produktet tona janë të pastandardizuara, sepse gjitha ato që shkojnë sot për eksport janë të standardizuara dhe plotësojnë gjitha kushtet e Bashkimit Europian, se përndryshe nuk do të shkonin. Dhe më kujtohet tani edhe një rast që përmendi një nga pedagogët udhëheqëse në një nga debatet e kaluara se mbaj mend, që përmendi rastin e luleshtrydheve në gjatë periudhës së Covidit. Duke qenë se luleshtrydhet import kufit ishin mbyllur, ato nuk shkuan për import dhe qëndruan në tregun vendas. Dhe çdo kush pau se si ato ishin të standardizuara, me cilësi të caktuar, të lejuar, domethënë dhe ishin të rregullta. Pra ato ishin, edhe pse nuk ishin projektuar për të shitur në tregun vendas, ata u plotësonin gjitha kushtet e Bashkimit Evropian. Pra ajo çfarë humbim është më e madhe po të mos merrim pjesë, kurse mundësia për të përfituar nga anëtarësimi në Bashkimin Europian është shumë më e madhe se sa ajo çfarë humbim pra nëse nuk do vazhdojmë. Atëherë dua të përmend edhe diçka, nëse kam kohë.
Mirë është ta prisësh pak shkurt në këtë moment, po Villa. Atëherë, fjalin ata Alba që bizneset në më ndërmarrje vogla dhe të mesme përbëjnë shumicën e të punësuarve në Shqipëri. Dua të them që ato shumica e produktet e tyre nuk shkojnë për eksporte, por janë tërësisht për biznesin vendas, kështu që ato bizneset e mëdha shkojnë kryesisht për eksporte. Për 33 kapituj e cilësova që nuk ishin 34-35 siç e tha Alba. Për burokrasinë dhe certifikatat e pronësisë janë negociatat që do të realizojnë dhe bëjnë të mundur pikërisht këtë gjë, rritjen e sigurisë, dhe kjo do të bëjë të mundur edhe rritjen e investimeve. Përkundrazi, gjithashtu migrimin e zonave rurale që përmendi, për rastin e Bullgarisë e cilësova që nuk ka, edhe pse mund të ketë kushte të njëjta korrupsioni, por ajo nuk ka edhe avantazhet që kemi ne në eksportet e shërbimeve. Faleminderit. Jam e bindur që me këtë diskutim i more një pjesë të terrenit folësve të dytë, që do të mund të jepnin argumenta ekstra, por sigurisht që secilit prej nesh në momentin që dëgjon argumente të tillë që ushtruan nga të dy liderat, i vinë si afirmacione në kokë edhe si kundërshtime, sepse ka argumente pro dhe kundër që janë shumë të qëndësishme. Edhe jam e bindur që eksplorimi i këtyre argumentave do të thellohet nga folësi i skuadrës pro në vijim. Folësi i dytë është Renisi. Renis? Gati? Po, dëgjohesh. John? Po. Gati. Okej. Pari, faleminderit që mundësinë të jem pjesë e këtij kompeticioni, që është si për mua. Të dytë, përpara se të argumentash mbi qendrimin tonë, mbi suportimin e qendrimit tonë, do të ndalesha në dy aspekte të cilat i përmendi Idi. Së pari përmendi që pas së stabilizimit asociimit të eksportet, investimet uhaja direkte e tjerë, por dua të rikujtoj faktin që në Shqipëria u anëtarësua në NATO, dhe kjo e bërë Shqipërinë një vend më të sigurt. Bërë më të fuqishëm për investitorët. Vetëm një sekond, të vjen zëri me shkëputje. Mundohu të qëndrosh njësoj larg mikrofonit gjatë gjithë kohës. Okej, në rregull. Nga fillimi apo? Jo, s'është nevoja nga fillimi. Dua të përmend faktin që atëherë në tjetrin në stabilizim asociimit në fuqi, përkon që Shqipëria u anëtarësua në NATO. Kjo e bëri Shqipërinë një vend më të sigurt për investitorët, më të pëlqyeshëm, dhe bëri që investitorët të angazhoheshin në investimin e kapitaleve të tyre në vendin tonë. Së dyti, duhet të ndalem tek pjesa e shërbimeve tregtare, të cilën Iliri përmendi si oportunitet në rastin e anëtarësimit në Bashkimin Europian. Por duhet të përmend në Zvicrës, që nuk është anëtar i Bashkimit Europian, por ka gjithashtu marrëdhënie tregtare në çdo vend të Bashkimit Europian. Duhet të përmend Norvegjinë, që gjithashtu nuk është anëtar i Bashkimit Europian, por ka marrëdhënie me vendet anëtare të Bashkimit Europian. Pra, të qenë anëtar e Bashkimit Europian nuk është oportunitet për shtimin e tregtare, pasi përkëtojmë marrëveshjen e stabilizimit asociimit, marrëveshjen e CEFTA, të cilat ne të bëjmë shkëmbime tregtare pa dogan, me përjashtim të disa rasteve të vogla, 5% të produkteve, të cilët duhet të doganohen, dhe pjesa tjetër të produkteve nuk doganohen. Së tretë duhet të ndalem thellimin e efektit brain drain, cilin e ne përmend edhe Alba. Efekti brain drain është një kosto për ne si për përshtatje direktivave të përshpejtuara. Dhe si rrjedhoj politikat e procese që burojnë presioni jashtëm evropian dhe jo nga vullneti i brendshëm i shqiptarëve. Së dyti, duhet të ndalem në të masë që do ndodhin si rrjedhoj simit në Bashkimin Europian. Dhe kjo do sjellë nga dy problemet, të cilën njërin e përmendi Alba, i cili është largimi i forcës punëtore, e cila bën që ne mos kemi kush na prodhon produkte, dhe është edhe mundësia e dytë që është më e mundshme, lidhet me importim të forcës punëtore nga vende të larta, të cilat mund të importojmë me kosto shumë të lartë, dhe duke bërë të mundur që ne të
themi nga një polici homogjene në një polici heterogjene, të krijuar kështu një miksim dhe duke deformuar si duke deformuar kulturën si një vlerë fikuese e vendit tonë. Gjithashtu duhet përmend edhe faktin e politikave ineficiente si rrjedhoi fuqisë së faktit që kemi në Bashkimin Europian. Në rastin ne bëhemi pjesë anëtare të Bashkimit Europian, atëherë të gjitha politikat të cilat ne duhet të kemi detyrimin mund mos jenë në përputhje me interesat tona, qenë se ne nuk kemi fuqinë e mjaftueshme të kundërshtojmë apo të kthejmë ligje sipas interesave tona, kjo do të jenë sipas të fuqive të mëdha. Gjithashtu, në që do ristrukturohen ndihmë papunësi, duke qenë se teknologjia e lartë do sjellë punëtorët do zëvendësohen me anë të dhe gjithë sektori i bujqësisë që ristrukturohet në përpjekje për modernizuar dhe për të parafruar direktivave të ES, do të kemi tek mes punësisë, do kemi një shtim të papunësisë. Gjithashtu, duhet përmend edhe faktin që shkëmbimet tregtare janë një oportunitet shumë anëtarësimi në Bashkimin Europian për ne në lidhje me shkëmbimet tregtare, sepse ligji Europian detyron çdo vend të bëjë lidhje tregtare me vendet e Bashkimit Europian. Dhe në rast se ne do duam të bëjmë marrëveshje tregtare me jashtë, atëherë ne do duam të marrim miratimin e gjithë vendeve anëtare. Burokracia këto që janë shumë jo eficiente në rastin tonë. Kështu gjithashtu përmend edhe rastin e konkurrencës, e cila nuk sjell zhvillim në rastin tonë. Pasi ne kemi kushtet për konkurrencë. Konkurrenca në termë mënyra, në cilësi dhe sasi. Ne nuk i konkurrojmë dot se nuk di asnjë produkt apo shërbim për cilën ne të kemi avantazhues në vendet e BE-s. Gjithashtu në cilësi nuk i konkurrojmë dot, se nuk kemi teknologjinë e duhur dhe në sasi edhe si kemi të gjithë mekanizmat e duhura dhe më moderne, nuk i konkurrojmë dot si vedoj e një vend të vogël siç kemi ne dhe nuk konkurrojmë dot një të madh. Nga ana tjetër duhet të përmend edhe industrinë e shërbimeve. Industrinë duhet ta lidhë procesin e bashkimit të blerjeve, fenomen ky që ka filluar të ndodhë, por që do të thellot akoma më shumë në rast se ne futemi në Bashkimin Europian. Unë këtë shikoj si fenomen riskues, se kompanitë tona janë vogla në krahasim me Bashkimin Europian, atëherë kompanitë tona kthehen kompani të synuara dhe kompanitë europiane kthehen në kompani përkthjese, që është rasti më i mirë. Në rastin më të keq do të kemi mbyllje të kompanive vendase si pasojë e realizimit që do ndodh nga kompanive të mëdha në vendin tonë. Gjithashtu mendet edhe fakti që në rast të bashkimit, në rast të anëtarësimit të Bashkimit Europian, ne mund kemi shtim të investimeve të huaja direkte, por unë nuk do e shikoj si një oportunitet shumë të madh, pasi në rast të investimeve të huaja direkte rriten shumë nga sa ne kemi vendas, ne do kthehemi një vend i varur me investime të huaja direkte. Dhe në rastin e mundshëm të një përçarje të kishim humbje të këtyre investimeve. Gjithashtu, ne Bashkimit Europian bëjmë transparencë në çdo ndihmë shtetërore e cila duhet të jetë parë për çdo sektor. Dhe kjo do të bëjë të pamundur për të ndihmojë firma apo sektore të caktuar që mund të kenë nevojë më të mëdha për financime. Faleminderit. Këto ishin punët. Okej, u duk që Renisi kishte bërë një listim edhe argumentash pro hipotezës së tij edhe sigurisht edhe evidenca që i mbështesin ato. Por jam e bindur që për secilin prej tyre ka Bernardi një kundër argument. Apo jo Bernard? Po, patjetër. Tërë si folës si dytë shumica gjërave u tha nga Iliri, si dhe ndoja të preksha dy pika, atë që tha Firalba për bujqësinë dhe të shqelloja më tepër atë të turizmit që tha Iliri. Për pjesën e bujqësisë, ka shumë, nuk mendoj që integrimi i Bashkimit Europian do të përbëjë një rrezik për produktet e Shqipërisë, por është një faktor i madh ndihmues në zhvillimin e produkteve aktuale. Si një stimulues i madh, ky institucion ose organizat që mund ta quajmë ka një rol të madh në financimin e projekteve, si dhe në marrjen e iniciativave për projekte inovatore që vendi jon don të ndërmarrë. Programi i parë që përmendi Firalba është një program që financohet nga
bëhe edhe qeveria shqiptare dhe menaxhohen nga Agjencia e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural, që është në varësinë e Ministrisë së Bujqësisë. Vetëm për periudhën e 29 korrik 2019 maj 2020, pra për një periudhë 10 mujore, në këtë pjesë e këtij programi janë lidhur 126 kontrata që financohen nga qeveria shqiptare dhe BE. Pra, për një periudhë kaq të shkurtër kohore, numri i kontratave është të madh dhe pjesa e financimit nga BE janë rreth 22 milion euro dhe mendohet që në pjesë e programit IPART 3 që fillon në 2023 të kërkohen nga BE rreth 170 milion euro, pra nga 120 që është sot pjesa e ofertës nga BE. Si pjesë e këtij programi ka si qëllim financimin e fermave dhe agrobiznesit, pra që të bëjë të mundur që pjesa e sektorit bujqësor të arrijë standardet që ka BE. Ndoshta standardet që ne kemi nuk janë më të mirat e mundshme, por nuk është një problem që na e solli BE-ja. Ne vetë kishim këto probleme. Me mundësinë e anëtarësimit në BE, këto probleme mund të eliminohen dhe edhe vetë vendi jon të përfitojë. Te pjesa e sektorit të shërbimeve, që nuk u përmend shumë nga pjesa pro, sektori i shërbimeve ose siç mund të themi sektori i turizmit që është më i zhvilluari, sipas Istat në 2018, aktivitetet e shërbimeve vitet e fundit karakterizohen nga një rritje e madhe. Pra, kemi një rritje reale rreth 14.22% në 2018 në të aktiviteteve akomoduese dhe kulturore, si dhe te pjesa e eksporteve, turistët e huaj si një komponent i rëndësishëm, zonë rreth 49% të gjithë eksporteve totale të vitit 2017. Pra shohim që pjesa që turizmi zën eksportet e vendit janë shumë e madhe, si dhe përqindja për rreth GDP-s, pra 15% e gjithë GDP-s përbëhet nga sektori i turizmit ose shpenzimet të huajve që janë jo rezidentë që vinë në Shqipëri. Siç po shikojmë nga vlerat, vjen të theksohet që kontributi i BE-s, pas kontributi që BE do të jap në këtë sektor do të jetë më i madh, pasi me heqjen e pjesës së doganave si dhe turistët do të jenë më të lirë në lëvizje nga një vend tjetër dhe nuk do ta kenë problemin e kontrollit që gjithmonë bëhet i mërzitshëm dhe shqetësues. Vlen të theksohet edhe një program që u lancua në 2019 për financimin nga BE dhe BERSH, Banka Europiane për Integratim dhe Zhvillim, ka si synim që të rrisë cilësinë dhe qëndrueshmërinë turistike kryesisht në Berat, Korçë, Fier dhe Shkodër. Ajo financon rreth 40 milion euro për zhvillimin e turizmit, promovimin e burimeve natyrore, trashëgiminë sociale dhe kulturore, si ka një efekt shumë fishues në ekonomi. Pjesa e IPART-it ta prek sërish në lidhje me kundërshtimin e Tiranës. Tha që fondet nuk janë shpërndarë aq sa duhet. Kjo ndoshta vjen si pasojë e problemeve të brendshme që ne kemi në lidhje me burokracitë që vendi jon karakterizohet, si dhe ndoshta edhe për shkak të mosinformimit që kjo politikë ofrohet nga BE. Pra, ndoshta fermerët shqiptarë nuk janë shumë të informuar në lidhje me këtë ekzistencën e kësaj politike. Ndoshta promovimi dhe pjesa që mund të bëjmë më tepër AZBR mund të jetë edhe më mirë. Pra, mund të themi që vendi jon do të ketë profitime në lidhje me pjesën e bujqësisë dhe jo humbje, si pasojë e anëtarësimit në BE. Kaq kisha. Faleminderit. Faleminderit Benard. Besoj që aspekti institucional që Benardi e kapi edhe standardizimi dhe sigurisht eksporti i shërbimeve është një nga faktorët kryesor që do të ndihmonte turizmin shqiptar dhe ekonominë shqiptare pas anëtarësimit, sigurisht me rritjen jo vetëm të sigurisë edhe të zvoglimit të kohës, sigurisht do të perceptonin turistët e huaj që në Shqipëri siguria është më e lartë, prandaj edhe kjo do të rriste atraktivitetin. Por më tepër investimet që po kryhen nga organizatat e huaja edhe nga fondet e Bergjit edhe të Bashkimit Europian në fushën e turizmit, sigurisht që do të mundësonin që turizmi në Shqipëri mos kishte vetëm aspektin det dhe diell, jo vetëm gjatë verës, por që të kryente një turizëm, aktivitetesh, eventesh, që do të tërhiqin akoma një numër më të lartë turistësh. Në këtë moment do doja të dëgjoja edhe mendimin e Teas në lidhje me tezën e saj, për ndonjë argument ekstra. Përshëndetje, nëse dëgjohem, meqense kisha problemin pak më herët. Po. Atëherë, unë doja ndalesha tek argumentet e mia, kryesisht tek pjesa e valutës,
sepse unë personalisht jam studente master shkencore në financë dhe e kam parë të gjithë çështjen në këndvështrimin financiar dhe jam marrë kryesisht me pjesën e euroizimit dhe disavantazhet që mund të sjellë në kuadër të mbrojtjes argumentave tona, pikërisht unifikimin në një monedhë europiane. Në fakt, të qenurit pjesë e strukturave europiane, domosdoshmërisht kërkon edhe unifikimin jo vetëm në aspektin politik në një farë mënyre, por dhe në atë ekonomik, në politikat ekonomike, por njëkohësisht dhe në valutë. Pavarësisht disa avantazheve të mundshme të euros, ka disa disavantazhe të cilat për një monedhë në një farë mënyre jo shumë të rëndësishme ose jo kryesore siç është leku, mund të sjellin ndryshime të thella në kursin e ngjarjeve të mëvonshme ekonomike. Së pari unë do të përmendja faktin që teorikisht në një framework teorik ekziston edhe ideja që zhvlerësimi i monedhës vendase shpeshherë ndikon në nxitjen e eksporteve. Ndoshta praktikisht nuk ndodh në shumicën e rasteve, megjithatë, në qoftë se ne do të adaptojmë monedhën europiane, të zhvlerësosh monedhën europiane thuajse është e pamundur, sepse nuk është vetëm monedha jon, kërkon angazhimin e gjitha shteteve anëtare në mënyrë që të nxitet zhvlerësimi i saj për një monedhë tjetër në mënyrë që të përfitohet nga diferencat dhe përpasoj të nxirret fitim nga eksporti. Nga ana tjetër doja të theksoja faktin që humbet pavarësia e Bankës Qendrore Shqiptare në ofertën monetare, aprovimin, miratimin dhe të gjitha implikimet e tjera të politikës monetare, të cilat deri në këtë moment janë tagër i saj në 100%, ndërkohë që më vonë, nëse ne integrohemi në strukturat europiane, pavarësisht të gjithave këto do të ngelen tagrat të Bankës Qendrore Europiane dhe nuk do të ketë ndikim të drejtë për drejtë nga banka jonë. Dhe normalisht kjo lidhet shumë me çmuarjen e këtyre produkteve në terma të një monedhe të re, në një valutë të re siç është euro. Gjithashtu doja të përmendja faktin që në rastin e krizave ekonomike do të jetë e pamundur oferta e ndikueshme nga kjo bank, pikërisht për të shmangur rastet e krizave ose situatave të vështira, për shkak se të gjitha këto përgjegjësi ka kjo bankë qendrore, e cila merret gjithashtu edhe me hartimin e politikave që janë të detyrueshme të zbatohen në gjitha shtetet të cilat janë anëtarë të Bashkimit Europian. Dhe përkundrejt të gjitha argumentet që unë thash, normalisht edhe Shqipëria do duhet të zbatojë të gjitha këto nisma të cilat merren nga Banka Qendrore Europiane. Një tjetër aspekt që unë doja të kapja është fakti që leku, si monedha jon aktuale zyrtare në Shqipëri, është një monedhë jo kryesore dhe për këtë fakt ajo zotron atributin e një spreadi bid-ask, pra një diferencë bid-ask shumë të madhe dhe për institucionet financiare kryesisht ky është një përfitim shumë i madh, ndërkohë që nëse ne bëhemi pjesë e strukturave europiane dhe adaptojmë euron, bid-asku i saj është shumë i ngushtë në diferencë dhe normalisht kjo sjell përfitueshmëri më të ulët nga këto institucione. Gjithashtu doja të përmendja faktin, pra edhe lidhjen me qeverinë shqiptare, se si mund të ndikonte pjesa e integrimit në strukturat europiane. Nëse ne integrohemi, atëherë kryesisht institucionet e Bashkimit Europian ndjekin politika të cilat japin direktiva për shtetet anëtare që në rast të deficiteve buxhetore ose situatave të vështira ekonomike të çojnë ose të japin drejtim fondeve të një shteti të caktuar përkundrejt mbylljes së këtyre deficiteve. Çfarë do të thotë që subvencionet ose ndoshta investimet në sektor caktuar për nxitjen e produkteve të brendshme shqiptare absolutisht do të jenë të lëna në hares për shkak të riorganizimit ose ridrejtimit fondeve të qeverisë shqiptare drejt mbylljes së deficitit ose politikave të tjera, duke lënë prapë në hares këtë aspekt të rëndësishëm të ekonomisë tonë. Gjithashtu doja të përmendja edhe diçka, sepse ne në fakt duket sikur po mbrojmë një tezë të çuditshme, një tezë e cila lidhet me mos integrimin në Bashkimin Europian, por ky nuk është një koncept i ri, sepse ka edhe një bazë historike. Rreth viteve 1960, 1970 në Europë ekzistonte një term i quajtur permissive consensus, sipas të cilit populli kishte shumë pak informacion në lidhje me atë çka elita politike zgjidhte të bënte. Që do të thotë, elitat politike zgjidhin të ose të çonin vendin drejt shinave europiane. Megjithatë populli nuk kishte shumë informacion në lidhje me këtë gjë, thjesht e merrte të mirëqen që ishte një aspekt pozitiv për të ardhmen e vendit. Dhe mendoj se edhe Shqipëria sot vuan pak nga ky konsensus në heshtje i të mos kuptuarit të benefiteve, por dhe të disavantazheve
avantazheve që mund të lindin nga integrimi. Dhe nuk mendoj se ne po mbrojmë ndoshta një koncept shumë kontrovers, por japim në baza reale pikërisht argumentat se jo domosdoshmërisht integrimi europian ndoshta në momentin që ne flasim mund të mos jetë zgjidhja e dur. Kjo ishte teza ime. Shumë interesante qasja e Teas në lidhje me financat, euroizimin. Ndoshta në këtë kontekst do na kishte ndihmuar pak eksperienca e Bankës Qendrore të Kosovës, një shtet i vogël që e ka euroizuar monedën, ka përdorur euron pra. Sigurisht që prevalojnë marrëveshjet e Bashkimit Europian në momentin që do të duam të bëjmë tregti me vendet e tjera, një nga konceptet që neve ngritëm. Por një ide tjetër që është shtruar kohët e fundit, kryesisht edhe kryeministri ynë ka qenë një nga mbështetësit më të fortë të tij, ka qenë ideja e përfshirjes së Bashkimit të Ballkanit Perëndimor si një grup i vetëm, pra të bëhet një territor i tregtisë së lirë, një bashkim i Ballkanit Perëndimor dhe pastaj si një grup i tërë, pra si një bashkësi e tillë e vendeve, ne të futemi në Bashkimin Europian. Unë do doja që përveç ndonjë argumenti që ka mbetur pa u thënë edhe që do doni ta përforconit, të diskutojmë disi se cili është qëndrimi juaj ndaj kësaj ideje. Besoj që në këtë moment i mbetet sa verit të nis diskutimin dhe pastaj secili prej jush që ka nevojë për të shtuar argumente mund të kërkoj leje për të folur. Zysh fal, jam dhe unë për të folur për Deko, më falë, është rradha jote, patjetër. Po, jam folësja e tretë. Atëherë unë doja të prekja pak investimet e huaja direkte. Një nga avantazhet kryesore të integrimit në BE janë fondet shtesë dhe gjithashtu rritja e investimeve të huaja për shkak të rritjes së besueshmërisë e çrrisë ekonomike dhe politike të një vendi. Kjo rritje e investimeve të huaja do lejojë që parat të qarkullojnë lirshëm duke i mundësuar bizneset të operojnë në një mënyrë më efikase drejt zgjedhjes së tregut më të mirë që ata do të operojnë. Ekonomistët inkurajojnë lëvizjen e lirë të kapitalit përtej kufive sepse ka më pak rrezik. I lejojnë pronarët e kapitalit të diversifikojnë portofolët e tyre të investimit. Shqipëria do përfitojë nga ky fluks informacioni në lidhje me menaxhimin, kontabilitetin ose praktikat ligjore të mundësuar nga përvoja investitorëve të huaj që do krijojnë biznesin e tyre në Shqipëri, do sjellin një teknologji të re, rrisin në praktikat operative, financim të ri, një standardizim më të mirë të produkteve të vendesve. Gjithashtu do sjellin një rritje të mirëqenies jetesës së punëmarrësve për shkak të pagave më të larta që do ofrohen, shpërblime më të mira dhe në mënyrë indirekte këto kompani do të detyrojnë qeverinë lokale të ndjekin trendin e tyre duke sjellë një rritje edhe të pagave për punonjësit vendas. Gjithashtu do kemi një rritje të standardit të jetesës në vend si pasojë e taksave të mbledhura nga këto investimeve të huaja direkte. Një aspekt tjetër është se investimet e huaja ulin dhe riskun e krijuar nga investitorët quajtur ndryshe hot money, e cili ka të bëjë me lëvizjen e kapitalit nga një treg në tjetër për shkak të normave të interesit të larta afatshkurtra. Këta investitorë krijojnë një fluks kasetesh për arsye se i shesin investimet e tyre. Investimet e huaja ndërhyjnë për arsye se janë më të qëndrueshme dhe ndikojnë në tregun e brendshëm. Do doja të merrja edhe dy raste analoge, Rumania dhe Bullgaria, siç e përmendi Fioralba, nga banka botërore që nga 2007 kur është anëtarësuar Bullgaria, kemi një dyfishim të GDP-s dhe gjithashtu sipas Trading Economics, pagat janë në Bullgari janë trefishuar nga 185 euro dhe në 560 euro. Gjithashtu sipas një raporti një studimi të bërë nga Epoka University, ku është marrë rasti i anëtarësimit të Shqipërisë në BE sipas rastit bullgar, e vërtet pas vitit parë kemi një rënje të investimeve të huaja direkte, por më pas vitit dytë kemi një rritje të investimeve me 1.99 bilion dollar. Kemi gjithashtu dhe rastin e Rumanisë, ku pas anëtarësimit në BE që një rritje të lartë të investimeve të huaja direkte, ku kishim zhvendosjen e kompanive të ndryshme si makina, metalurgji, ndërtime të tjerë,
pati një zhvillim teknologjik, rritje të startupeve në vend dhe gjithashtu në vitin 2017 është renditur e dyta për rritje ekonomike në BE me një rritje gati 5%. Kaq kisha. Okej, Saber? Përshëndetje, do ndalem unë tek disa informacione të marra nga një artikull Made in Albania i dridhen gjunjë nga hapja negociatave për sa i përket industrisë agroshqimore. Industria agroshqimore do të jetë më goditur nga procesi integrimit Bashkimin Europian dhe kjo industri ka marrë industrinë e vezëve. Sektori i përpunimit qumshtit, industria që përpunon fruta perime, industria prodhimit mishit, pulës dhe ajo ëmbëlsirave që përdor qumsht e vezë, pritet të jetë nga më të goditurat, pasi do të vijnë para detyrimit të investimeve të mëdha dhe të menjëhershme në momentin e imponimit të masave të sigurisë ushqimore nga Bashkimi Europian. Ministria e Bujqësisë po përgatit standardet e kodifikimit dhe tregtimit të vezëve sipas standardit BE-s me 4 kode, ku kodi 0 është për vezët biologjike. Pulat për prodhimin e cilave rriten në ambient të hapur dhe e kanë të gjithë zinxhirin nga toka tek ushqimet bio. Gjithashtu, kodi 1 është sistemi i hapur për rritjen e pulave me akses jashtë, ku duhet 4 metra katror për çdo pulë. Kodi 2 është rritja në tokë pa akses jashtë dhe kodi 3 janë vezët industriale, ku pulat rriten në kafaz. Që nga viti 2012, direktivat e Bashkimit Europian për sa i përket kësaj çështje kanë ndryshuar normën e qëndrimit në kafaz, duke ulur numrin e pulave në kafaz. Një tjetër kërkesë për vezët që tregtohen është kodi, që duhet të stampohet në vezë i cili përmban shtetin, rajonin, kodin e ndërmarrjes dhe datën e prodhimit. Sipas rregullave të caktuara nga Bashkimi Europian, vezët duhet konsumohen 28 ditë pas prodhimit, pastaj veza duhet kaloj për përdorim industrial. Sot në Shqipëri që flasim, asnjë nga këto standarde nuk zbatohet. Vezët janë të gjitha sipas standardit prodhimit industrial dhe prodhuesi sot i vën datën e daljes nga magazina dhe jo atë prodhimit. Kur të imponohet zbatimi i standardeve të Bashkimit Europian, kompanitë do jenë të detyruara të ulin numrin e pulave. Në momentin e hyrjes në Bashkimin Europian, industria jone e prodhimit të vezëve kalon automatikisht në kolaps. Integrimi po shihet si një proces politik, kur është shumë më tepër se kaq, dhe përgatitja për zbatimin e standardeve duhet marrë vëmendje maksimale. Gjithashtu, përmbushja e standardeve kërkon që procesi anëtarësimi kërkon procesi anëtarësimit ka kosto të larta në disa raste të papërballueshme nga industritë e vogla si ato Shqipërisë. Nëse në rastin e tarifave doganore nuk ka hapësira negocimi për standardet, nuk ka asnjë tolerancë. Çdo linjë prodhimi duhet të investojë të paktën 300 deri në 400.000 euro në implantet e shkarkimit të ujrave dhe qindra mijë euro të tjera në aspektin e standardeve mjedisore dhe sigurisë ushqimore. Kjo do të thotë se nëse hapen negociatat për Bashkimin Europian, fitimet e bizneseve shqiptare për vite me radhë do të shkojnë për plotësimin e standardeve dhe jo për zgjerimin e aktivitetit apo investime në teknologji. Kur Bullgaria dhe Romania hyn në BE në vitin 2008, shumë biznese u mbyllën përfundimisht ose përkohësisht për shkak se nuk plotësonin standardet e kërkuara nga BE-ja. Kaq kisha. Faleminderit. Faleminderit Saber. Shembulli ishte shumë konkret në fakt, edhe unë besoj që gjithë ky diskutim nuk do të thotë që nëse neve shohim një lloj rreziku për produktet dhe bizneset shqiptare dhe më pas që transmetohet në gjithë ekonominë tonë, kjo nuk do të thotë që anëtarësimi në Bashkimin Europian nuk është një gjë e mirë. Ne kisha në aspektin që standardet që kërkon Bashkimi Europian kërkojnë kosto të mëdha. Ajo që dua të them është që ndoshta do duhet që listimin e përfitimeve dhe kostove që kemi nga anëtarësimi në Bashkimin Europian ta ndajmë mes përfitimeve dhe kostove afat shkurtra dhe afat gjata. Dhe sigurisht që në këtë kuptim do të binim dakord të gjithë që kostot në periudhën afat shkurtë do të jenë më të mëdha se sa përfitimet. Por në afat gjatë, përmbushja e këtyre standardeve apo qoftë edhe gjurmimi në produkteve, që është një gjë që do të na kushtonte po ashtu produkteve agroushqimore, po them, që është një proces që shumë rrallë kryhet në Shqipëri,
përdorimi i kodeve për produktet e kështu me radhë do të na mundsonte që edhe ne të jetonim edhe të zhvillonim aktivitetet tona në një ambient më të sigurt, qoftë nga ana ushqimore ose jo, edhe në afatgjat, pavarësisht se kostove afat shkurtra që do të ishin më të larta, në afatgjat do të ishin përfituese edhe bizneset vet. Duke përmbushur këto standarde, jo vetëm që do të mundsonin që të shtriheshin më shumë në tregjet tona, edhe në tregjet fqinje, por sigurisht që do të zgjeronin tregjet e tyre potenciale. Pra do të mundeshin pastaj që të rrisnin produktet e tyre, eksportin e produkteve të tyre në vendet e Europës. Pra këtu duhet parë, ajo që duhet them është bashkë me rreziqet të shikojmë edhe oportunitetet që na vijnë. Në këtë kuptim, do doja që pikërisht ta vazhdonim diskutimin në lidhje me mini Schengenin. A do të na mundsonte ne anëtarësimi, pra një apo të paturit e një territori të përbashkët si vendet Ballkanit Perëndimor për të lehtësuar procesin edhe për të anëtarësuar më shpejt në Bashkimin Europian. Apo për të ndihmuar në këtë kuptim tregtinë e produkteve në afat shkurtër, pra duke krijuar tregje të reja rajonale dhe më pas për të qenë të përgatitur për shtrirjen e potencialeve tona edhe në tregjet më të largëta të Europës. Tani mund të përdorim kohën e Vasilikës apo e shfrytëzova në fillim? Mundet që secili që ka dëshirë të ndajë idetë e tij ta bëjë këtë. Nisi për mini Schengenin? Atëherë, një rast konkret për mini Schengenin, që është një politikë mjaft e mirë për gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor për të përgatitur për hyrjen në Bashkimin Europian, të bashkimin sepse shumë shpesh flitet si një bashkim jo individual i vendeve të Ballkanit Perëndimor, por një bashkim i njëkohshëm i tyre derisa të jenë gati. Kështu një qasje e qartë apo politike qartë e mini Schengenit është edhe marrëveshja e CEFTA-s, e cila përfshin gjitha këto vende të Ballkanit Perëndimor dhe nëse shohim ecurinë e vendeve të CEFTA-s, eksportet dhe domethënë shkëmbimet tregtare të asaj detyrimisht kemi gjetur në një farë mënyrë edhe ecurinë e vendeve apo këtij mini Schengeni, bashkimi dogan tregtar të këtyre vendeve të Ballkanit Perëndimor. Kështu si shohim në nga CEFTA, mund të vërejmë lehtësisht se shkalla e përfitimit të CEFTA-s për eksportet ka qenë 47% në vitin 2012 dhe 39% nga në vitin 2013. Domethënë ka përfituar Shqipëria për shkak të tarifave preferenciale nga ana e eksporteve me 47% në vitin 2012 dhe 39% në vitin 2012 dhe 39% në vitin 2013. Por tani le të shohim pak edhe ecurinë e eksporteve dhe importeve se si kanë ecur gjatë kësaj periudhe. Kështu nëse shikojmë importet nga Schengeni, bazë nga viti 2001 në vitin 2018 janë rritur me 1120%, ndërsa eksportet janë rritur me 2893.2%, çka do të thotë që rritja e eksporteve në këto vende ka qenë shumë më e lartë se sa rritja e importeve. Përkatësisht po të shohim edhe deficitin tregtar nëse doni që ta shikoni, është e vetmja nga marrëveshjet që kemi ne me shtetet e tjera, duke përfshirë këto 4 marrëveshje të tregtisë lirë, MSA-n, CEFTA-n, EFTA-n dhe atë me Turqinë, është vetëm një marrëveshje me të cilën në vitin 2018 kemi arritur të kemi një bilanc pozitiv me ata. Duke llogaritur kështu me Kosovën kemi bilancin më të lartë pozitiv, pastaj kemi me Serbinë dhe vendet e tjera. Kështu në përgjithësi kemi rreth 60 milion euro më bilanc pozitiv nga këto vende. Kështu që kjo ecuri pozitive deri tani, sidomos për vitin 2018, por ka qenë ecuri pozitive për gjatë gjithë viteve të marra në shqyrtim, ka treguar se ne jemi të gatshëm për të bashkëpunuar edhe më tepër me këto vende, sepse kemi pasur përfitime në periudhat e CEFTA-s. Gjithashtu nëse ka mundësi të përgjigjem edhe disa komenteve të bëra. Unë mendoj që do të ishte më mirë që Fioralba që po kërkon të flasi dhe pastaj ua kthejmë fjalën skuadrës tuaj përsëri. Fioralba? Po, doja në fakt ta nisja me mini Schengenin, pastaj disa replika, duke qenë se të gjithë anëtarët e skuadrës tjetër bën replika. Unë mendoj mini Schengeni konsiston në pjesën e përfshirjen e Serbisë, Malitësi, Maqedonisë Veriut dhe Shqipërisë,
pavarësisht e Kosovës dhe Bosnjës Hercegovinës që nuk kanë pas dëshirë të jenë pjesë e mini Schengenit, konsiston në lëvizjen e lirë të kapitaleve, shërbimeve, fuqisë punëtore dhe madhrave. Asnjëri mendoj nuk mund të jetë kundër kësaj marrëveshje e mini Schengenit, sepse neve, siç e tha edhe Iliri, ndër vite kemi pasur marrëveshjen ka disa vite që kemi pas marrëveshjen e CEFT-s dhe në kjo marrëveshje, duke qenë se vendet e Ballkanit kanë karakteristika të njëjta, nuk është se produktet shqiptare janë si mund ta them, janë riskuar në këto tregje, sepse tregjet e Maqedonisë Veriut, tregjet e Kosovës që kemi pjesën e CEFT-s ose Malit të Zi janë pak a shumë me karakteristika të ngjashme, edhe fuqia punëtore, edhe pagat, dhe në pjesën e mini Schengenit mendoj që është një lëvizje e dur që u jep zhvillim rajonit Ballkanit Perëndimor dhe duke provuar këtë mini Schengen me vendet me njëra tjetrën, ekonomitë e tyre mund të fuqizohen akoma dhe më tepër dhe mund të kemi shkëmbime efektive të fuqisë punëtore, duke qenë se pagat zakonisht variojnë në të njëjtën madhësi, jo siç mund të jenë pagat në rajone të ndryshme të Europës në lidhje me Shqipërinë, të cilat kanë një diferencë, kanë një hendek shumë të madh midis njëra tjetrës. Unë në fakt doja të bëja 2 replika, se kam bërë një dyshnime në lidhje me pjesën më përpara që tha Iliri Bernardi, për pjesën e eksport të turizmit. Shqipëria është një vend atraktiv në këtë periudhë dhe jam shumë dakord që ka arritur eksportimin e turizmit, shërbimeve për faktin e vetëm sepse Shqipëria shihet si një vend ku turizmi është i lirë. Kemi treg të lirë pune, që ka bërë që kostot e hotelerive, shërbimeve të jenë më të ultat në rajon, që ka bën tërheqjen e turistëve. Por në momentin që ne do futemi në Bashkimin Europian, duke siç janë standardet që duhet plotësojmë në fusha të tjera, sektore të tjera siç është bujqësia, sektori industrisë, që ne nuk është se kemi shumë zhvilluar, po edhe shërbimet do preken nga këto standarde. Do kemi kosto më të larta, duke qenë se edhe pagat e punëtorëve nuk do të jenë më, për shembull, rastin e një kamarieri që e ka 150, nuk e di, raste të tilla. Do ketë paga më të larta, për rrjedhoj kosto më të larta, turizmi do shtrenjtohet dhe nuk mendoj që një turist europian, pavarësisht se Shqipëria është një vend shumë i bukur dhe me potenciale turizmi, mendoj që me kostot e njëjta do preferonte më mirë jugun e Spanjës ose jugun e Italisë, që ka një infrastrukturë, një natyrë mesdhetare me karakteristika dhe ku mund gjesh ushqime e shumë karakteristika tjera që janë të pakonkurrueshme me Shqipërinë, mendoj unë. Edhe mund të shkojnë shumë mirë edhe në Greqi, kështu që nuk do jetë kaq atraktiv turizmi në rastin kur të futemi në Bashkimin Europian, për shkak të kostove. Për pjesën që tha Iliri kapitujt, unë ishte politikat, nuk ishte çfarë do bënte sa kapitulli duhet Shqipërisë për të bërë pjesë në Bashkimin Europian, çfarë klauzolash duhet të plotësoj. Ishte më shumë, ishte marrëveshja, më falni 2 sekonda, ishte në lidhje me politikat bujqësore, që janë 2 kapituj specifik që flasin për standarde, 34 dhe 35, nuk e di në gjopse më gjove me vëmendje, por mund të navigosh pak edhe të shohësh që vetëm këto 2 kapituj të politikat bujqësore janë flasin për standardet që duhet arrit të dhëna specifikisht për rastin e Shqipërisë. Për sa i përket që tha Bernardi për IPARD-i vet ka pas raportin e 2019-s dhe ka renditur dështimet pse në kaq shumë vërtet ai shifër mund të ketë, ajo shifër që tha Bernardi është e vërtet, por duke krahasuar që Shqipëria ka me mira biznese të vogla në sektorin e bujqësisë, ajo është shumë e papërfillshme krahasimisht me atë çfarë pretendohet për të qenë në një vend potencial eksporti në produkte dhe standardizimin e këtij sektori, sepse siç e përmenda edhe faktorët e tjerë që ishte në raporti i IPARD-i, çopëzimi i tokave, neve po na kërkohet ose po na sugjerohet kooperatizimi dhe kjo nuk është në mbështetje në fermerët shqiptar. Plus edhe pronat kanë një mori problemesh dhe duke pasur këto mangësi, nuk plotësojnë kriteret dhe IPARD-i është e pamundur të jap skema financimi nëse nuk plotëson kriteret kyçe, pavarësisht se ka dëshirën e madhe që të arrihen standardet që kërkon Bashkimi Europian. Kisha dhe diçka të vogël, pa u zgjatur fare. Zakonisht tha Iliri për eksportet me Italinë. Ne me Italinë nuk është se eksportojmë, Italia dihet që është një vend që
produktet si vaj ulliri që neve e kemi një aplikatë si një vend mesdhetar, nuk është se ne i kërkon këto, sepse ka pafund në tregun e saj dhe e mbështet edhe Spanja dhe tregje të tjera. Por neve me Italinë eksportojmë vetëm produktet e fasoneve. Dhe kjo vjen si lëndë e parë dhe zerohet efekti që ne kemi, sepse ai vjen si import si lëndë e parë, shkon si eksport si produkt final. Kështu që kjo nuk është e shihet si mund të na rrezikohet. Okej, kjo mund të rrezikohet, por kjo nuk është se ka një impakt specifik në ekonomi, sepse dhe punëtorët që punojnë në këtë sektor paguhen në një mënyrë në paga shumë të ulta, kështu që kjo nuk është definitive për sektorin tonë. Kaq kisha. Po Tea? Zësha, doja të shtoja diçka, duke qenë se në rrjet ekzistojnë gjithashtu edhe teza shumë antikonformiste për pjesën e mini Schengenit, kryesisht të cilat hedhin baltë në figurët Bashkimit Europian, edhe këtë e lidhin dhe me periudhën ku ne gjendemi, periudhën e pas pandemisë ose duke dalë deri diku nga periudha e pandemisë, për faktin që Bashkimit Europian i intereson pikërisht kjo qasja e vendeve të Europës juglindore deri diku ose Ballkanit, të cilat bashkëveprojnë midis tyre për të krijuar një union deri diku, po që në fund të ditës janë në varësinë e një subvencionimi ose politikave të granteve të Bashkimit Europian. Dhe normalisht kjo shihet si një marrëdhënie varësie, ku normalisht udhëhiqet e gjitha kjo marrëdhënie nga Bashkimi Europian. Unë doja të përmendja disa shifra në fakt, të cilat deri diku e provojnë këtë fakt. Është Bashkimi Europian, i cili vetëm para pak kohësh ka akorduar për vendet e Bashkimit të Ballkanit Juglindor, ka akorduar diku tek 38 milion euro për sistemin shëndetësor dhe mbi 300 milion euro për totalin e këtyre vendeve, për rimëkëmbjen e aspektit social, kulturor dhe atij ekonomik, që tregon pikërisht politikat e Bashkimit Europian, të cilat pavarësisht se mund të shihen pozitivisht nga vendet që i përfitojnë, ekzistojnë gjithashtu edhe mendime të cilat lidhen me faktin që ky mini Schengen ose këto vende nëse bashkëveprojnë dhe krijojnë një union të përbashkët, në fund të ditës i shërbejnë qëllimit përbashkët Bashkimit Europian për të zgjeruar përtej kufive. Pra ja bëjnë më të lehtë këtë element Bashkimit Europian, kështu që unë doja ta jepja edhe këtë test të kundërt, pavarësisht se tingëllon shumë radikale, sërish edhe financimi nga Bashkimi Europian deri diku pra mund të shihet si një instrument i rritjes varësisë që ai do të ketë, do që vendet e Ballkanit të kenë ndaj tij. Është një koncept i njohur edhe kjo qasje është diskutuar më parë në fakt edhe në varësinë që vendet tona kanë krijuar nga remitancat për një periudhë të gjatë, por gjithsesi këto gjitha janë fenomene me të cilat do duhet të merremi dhe t'i adresojmë në një të ardhme, shpresoj jo shumë të largët. Unë mendoj që tani është momenti, megjithëse e ndjej pasionin tuaj për të diskutuar pafund për çështjen. Dhe jam vërtet shumë krenari që jeni përgatitur kaq mirë dhe që keni përgatitur kaq shumë instrumenta, por doja t'u jepja fjalën dy liderave për të bërë dy final remarks, dy shënime të fundit, le të themi. Ta fillojmë nga Fioralba, me që e kemi vajzën lider. Pikat e fundit që do doja të përmendja dhe të përsërisja përsëri është që vendet është provuar se si ndikon në Bashkimin Europian integrimi i tij në vende të tilla si Bullgaria e të tjerë. Doja të përmendja si fund, pavarësisht se i kam përmendur disa herë, doja të përmendja rastin e Greqisë, se sa probleme pati të dyshte nga kriza e 2008-s për shkak të euroizimit dhe Banka Qendrore e saj nuk pati instrumentat e duhur të reagimit, u përpoq vetëm me politikën fiskale dhe kjo ishte diçka shumë negative që zgjati problemin e krizës së saj, ndryshe sa mund të kishte neutralizuar më herët. Problemi siç e neutralizuan për shembull në Amerikë, neutralizua në vende të ndryshme më kollaj, sepse kishin monedën dollarin ndryshe nga Greqia. Dhe doja të thosha edhe diçka që në raportet e këtyre skemave të vlerësimit është bërë shumë e njohur që Shqipëria ka probleme të shumta për momentin dhe besoj se këto do zgjasi për sa kohë nuk ka disa reforma që mund ta reformojnë në mënyrë strukturore sistemin tonë. Në sektor nga më të ndryshëm, në sektorin e turizmit, sektorin e shërbimeve, shpërfaqësuesmit, sektorin e bujqësisë, që për momentin edhe pse është një faktor i vendeve
në zhvillim në vendeve të treta zakonisht, sepse vendet e zhvilluara nuk e mbështesin përqindjen më të madhe të GDP-së të tyre në bujqësi. Por prapë kjo është domethënëse për nivelin ku ne jemi tani, tregon që neve kemi probleme shumë të mëdha që në politikat e ndarjes së tokave, në vendimet që janë marrë ndër këto 30 vite që mund quhen vite tranzicioni, pavarësisht se dhe mendoj që është shumë e rëndësishme që neve të strukturohemi mirë brenda vetes dhe pastaj të kërkojmë të anëtarësemi në një vend si Bashkimi Europian, që për shumicën e qytetarëve mund të duket, sepse dhe në anketat e ndryshme ishte bërë që shqiptarët kanë përqeshmërinë më të madhe krahasim me Serbinë që është shumë afër ose Malizia është shumë afër, vetëm 3 nënakte në ato 35 i duhen që të plotësoj dhe por Shqipëria do ta shohë edhe në këndvështrimin, sepse në Bullgari shumica e fermerëve ishin kategorikisht kundër anëtarësimit dhe rezultatet shiten shumë mirë. Çfarë dëmtimi pati në pavarësisht se GDP-ja e Bullgarisë pati rritje, por kjo nuk do të thotë që ne të zhdukim një sektor, sidomos te ne që është sektori kryesor, do ndjej një impakt akoma më negativ, sepse Bullgaria ka dhe sektorët e industrisë që i ka mjaft zhvilluara dhe Rumania gjithashtu dhe vërtet pati humbje në bujqësi, por kjo u neutralizua me sektorët e tjerë që kishin peshë më të madhe. Por për një vend si Shqipëria që ka një dominim shumë të madh të kulturave bujqësore dhe të tjerë, kjo do ishte një rënim në këto kushte që jemi, qoftë edhe për 10 vjet anëtarësimi, sepse reformat duhet të jenë shumë strikte, sepse që përmenda edhe faktorët e tjerë që edhe raportet ndryshme kishin përcaktuar ndikonin negativisht në një anëtarësim të Shqipërisë në viteve të ardhshme. Faleminderit. Alba. Po Ilir. Atëherë të filloj se s'di nga t'ja njësë më thëmë drejten. Po e nisi me bujqësinë. Shiko, thuaj ato më kryesore, të? Po nisi me bujqësinë me që e përmendën gjithë. Së pari. Janë 2 minuta për përmbledhjen. Në rregull, së pari kam edhe minutat e Vasilikës se nuk i shpicova. Së pari për bujqësinë, domethënë ju po thoni që ne nuk duhet ta strukturojmë asnjëherë ekonominë tonë, duhet që ndrojmë kështu dhe të vazhdojmë të jemi keq siç jemi tani. Ekonomia jonë ka nevojë për të strukturuar dhe të largohemi sa më shumë nga sektori i bujqësisë, sepse bujqësinë e kemi shumë ineficiente. Dhe sa për pjesën e IPARD-it që e tha në fillim Esmeralda, koha e IPARD-it është 5 vjet, 2018-2023, kështu që akoma një pjesë shumë relativisht shumë e vogël e investimeve është bërë në bujqësi, kështu që kemi kohë për ta parë rezultatet që do vinë nga IPARD-i. Atë në lidhje me atë çfarë shtroi Tea, në lidhje me eurorizimin. Dua të theksoj që pothuajse asnjë bankë qendrore nuk ka si synim të saj kursin si objektiv kryesor kursin e këmbimit për të rregulluar për shkak të eksporteve. Kështu që bankat qendrore nuk ndikojnë në kurs këmbimi direkt, ndoshta ndikojnë indirekt për të rritur eksportet. Kështu që kjo është një politikë e vjetruar që ndoshta mund të përdoret nga Kina vërtet, por që në shumicën e bankave të zhvilluara evropiane nuk përdoret. Dhe gjithashtu as nga Evropa. Për sa i përket diversifikimit, ne kemi nevojë për diversifikim të shkëmbimeve tregtare, siç e thashë në fillim, që të largojmë peshën relative mjaft të madhe të Italisë në shkëmbimet tona tregtare për ta shpërndarë ato dhe për të mos u rrezikuar nga ato. Ku përmendi eksportet të turizmit, ato janë shërbimet përbëjnë një pjesë shumë të rëndësishme relativisht të madhe të GDP-së sot dhe do të lehtësoheshin shumë dhe do të ishin shumë më të sigurta me hyrjen në BE dhe gjithashtu pagat nuk do të rriten menjëherë siç e tha Esmeralda, sepse ata varen siç e kemi mësuar nga kërkesa dhe oferta për punë, kështu që do të ketë një rritje graduale dhe kjo nuk do të ndikojë në kostot operative apo në kostot e vazhdueshme të shoqërive tregtare apo bizneseve. Gjithashtu u thanë shumë shifra, por asnjë vit nuk u përmend nga anëtarët e grupit tjetër për pjesën e rrezikimit e thash dhe disa pjesë nga këto nuk kishin të bënin fare me eksportet apo importet, lëvizjen e mallrave dhe shërbimeve në BE dhe dolën në tema pak më larg, edhe pse ekonomia është një miksim i gjitha i shumë gjërave, është një konglomerat. Siç e përmendet që kërkojnë sigurisht standarde produktet bujqësore, siç e thash unë, ne duhet të kemi produktet me standarde dhe të sigurta, sepse pse ne të konsumojmë gjëra të pasigurta, ndërkohë që e njëjta popullsi në Bashkimin Europian të konsumojë gjëra të sigurta, kështu që ato duhet të jenë të sigurta, qoftë nëse jemi në Bashkimin Europian, qoftë edhe nëse nuk jemi në Bashkimin Europian. Gjithashtu
për sa i përket politika monetare që tha nuk kemi një bashkim monetar akoma të Bashkimit Europian, kështu që akoma nuk kemi kaluar në atë fazë dhe ndoshta edhe nuk mund të zgjedhim euron përpara lekit, kështu që është në dorën tonë që ta zgjidhim. Kemi deri tani vetëm madje as bashkime fiskale, jo, as bashkime monetare, të cilat janë dy konceptet e fundit të bashkimeve doganore. Teknologjia e re, siç e përmendi Dekoja, sjell inovacion, sjell ekonomizime të shkallës dhe ekonomia, me që e përmendet të bujqësinë, dua të theksoj që nga eksportet e bujqësisë agrikulturore përbëjnë vetëm 5% të gjithë eksporteve tona, 5.1% për gjatë vitit 2012-2013, ndërkohë që importet përbëjnë vetëm 18%. Pra impakti i bujqësisë është relativisht shumë i vogël në krahasim me impaktin e produkteve jo ushqimore, të cilat duhet të fokusohemi më shumë. Për sa i përket të lutem edhe 30 sekonda për të përmbledhur. Për sa i përket NATO-s që përmendi Renisi, se mu kanë gatruar shënimet, për sa i përket NATO-s që përmendi Renisi, dua të theksoj që tani jemi në NATO dhe edhe për periudhën 2007-2009, rritja e njëjta shifra, siç i thashun, ishin më të larta ritmet e rritjes së eksporteve se sa të importeve. Domethënë edhe për periudhën para anëtarësimit në NATO, të njëjtat të dhëna kanë qenë më të mëdha për Shqipërinë në këto nivele. Kështu që NATO-ja ka ndikuar në ritmin e rritjeve më të shpejt, por jo detyrimisht nuk ka pasur ndonjë impakt përcaktues në të. Për pjesën e bujqësisë, për pjesën e bizneseve të vogla e thash, këto ishin pak a shumë, tham shifra, rastin e Bullgarisë, Kroacisë, Rumanisë për eksportet e modrave që kishin trend rritës dhe që shpjegoj më së miri se produktet shqiptare nuk rrezikohen nga anëtarësimi në Bashkimin Europian. Por vetëm mundësit do të jenë dhe oportunitetet më të mëdha për zhvilluar biznesin në kushte më të mira, më të favorshme dhe më të sigurta. Faleminderit. Faleminderit Ilir, faleminderit Fioralba dhe të gjithë anëtarëve të skuadrave tuaj, faleminderit dhe profesoresh Esmeraldës që pas ka bërë një punë shumë të mirë, duke qenë se unë këtu jam nuk prezantoj organizatën SAIDEV as Fondacionin Shoqëria e Hapur, jam e ftuar si moderatore. Mund ta them mendimin tim hapur që nëse debati do të ishte bërë me turnament, mendoj që ju do të ishte finalistët, për të përmendur disa kritika apo që do të ndihmojnë në raste të debateve të ardhshme që dhe të shpallen një fitues, pse jo, është fakti që përmendet shumë burime është një plus për ju, vetëm një dy referime të vogla në mënyrën si replikuat me njëri tjetrin. Unë e kuptoj që është shumë e vështirë se siç e tha dhe Zysha në fillim, modelet që ne hasim në media janë ato të një debati jo të strukturuar dhe pak ndikojnë dhe anojnë pak nga asumet personale. Është e mira që të shmangni frazat që kritikoni duke përmendur emrat e kolegëve, mund të t'i referoni argumentit, po jo personit. Megjithatë unë them që debati ishte shumë mirë i strukturuar dhe mendoj që vërtet do të kishit shanse për të fituar. Ajo që unë doja të theksoja është gjithashtu fakti i pjesës së fundit i organizimit të argumentave, pjesa përmbledhëse e debatit synon jo tashmë replika në argumentet që janë thënë, por përmbledhje e qëndrimit të skuadrës, megjithatë mendoj vërtet që ishte debat shumë i mirë. Diçka tjetër që unë doja t'i referohesha është citimi i burimeve, ndoshta jo leximi i tyre në mënyrë strikt, po citimi dhe abstragimi i fakteve që i shërbejnë argumentit tuaj. Kështu që unë mendoj që jeni në rrugën e duhur, projekte të tilla ju shërbejnë sikurse ju thash që ju të eksploroni qoftë edhe pasionet tuaja në të ardhmen, suksese në sezonin e provimeve. Debati përfundimisht ishte shumë interesant, lirë, nuk i heq asnjë presje, edhe pse jemi 30 minuta overtime, do të thotë që ishte vërtet kohë e shfrytzuar mirë dhe asnjë nga ne nuk u mërzit, kemi mbajtur të audiencën gjatë gjithë kohës. Kështu që ajo që unë doja të përdorja si përmbyllje, domethënë është fakti që mund të shihni të gjithë argumentat që keni sjell në po themi në këtë tavolinë virtuale, mund të shihni dhe si mundësi për zhvillimin e karrierës suaj në të ardhmen, për shembull nuk e dia e dini, po shumë biznese të vogla dhe sidomos në fushën e agroturizmit në Shqipëri kanë mungesa kapacitetesh në shkrimin e projekteve se si të përfitojnë fondet IPARD.
Kështu që ju mund ta shihni këtë si mundësi karriere si konsulent në të ardhmen, apo që të eksploroni mënyra zhvillimi profesional tuaj, jo tashmë siç janë mënyra standarde dhe klasike, po të shihni dhe të eksploroni se si duke lexuar burime të reja, duke qenë të updateuar, do të mundet të jeni edhe më të konkurrueshëm në tregun e punës së të ardhmen, por për momentin unë ju uroj shumë suksese me sezonin dhe ju falenderoj edhe një herë të gjithëve. Ja lë fjalën profesorës Esmeraldës për përmbledhjet. Faleminderit Lutjona. Të them të drejtën, edhe unë surprizova nga cilësia e argumentave, evidencat. Sigurisht mbështes plotësisht faktin që kultura jonë e debatit duhet përmirësohet, edhe mundësi të tilla si ky debat, pavarësisht se në kushtet normale do ishte zhvilluar dhe do të kishte përmirësuar shumë më tepër aftësitë e studentëve për të debatuar, unë mendoj që gjithsesi në këto kushte ja arriti qëllimit. Jam vërtet shumë entuziaste për faktin që të rinj si ju do të mundet që të na ndihmojnë për të dalë nga kjo vorbull dhe nga ky cikël vicioz i një tranzicioni shumë të gjatë, edhe sigurisht do të na drejtojnë në rrugën tonë drejt Bashkimit Europian. Në fund të ditës, konkurenca edhe fakti që sot nuk kishit një debat me fitues, nuk besoj se ka ndryshuar diçka, sepse në fund të ditës konkurenca ju ka bërë, dhe fakti që ishit me teza pro dhe kundër ju ka bërë që të thelloheni më shumë në argumentat edhe në evidencat tuaja. Kështu që kjo gjithsesi ju ka ndihmuar për të përmirësuar aftësitë tuaja që do të mund t'i përdorni nesër. Edhe të ndihmonin pra jo vetëm veten tuaj për të arritur mirëqenie më të lartë, për të pozicionuar më mirë në tregun e punës, për të shfrytzuar këto avantazhe që ju tregoni që i keni sot, por sigurisht për të ndihmuar edhe vendin në rrugën e tij. Të doja që si në përfundim të këtyre gjërave që tham edhe që diskutuam, të falenderoj Osfan, shoqërinë e hapur për Shqipërinë, Fondacionin Shoqëria e hapur për Shqipërinë, për ndihmën që ka dhënë edhe për idenë shumë të mirë për të përfshirë studentët në këtë debat. Edhe shpresoj që kjo iniciativë të vazhdojë në vitet në vijim. Gjithashtu do doja edhe të falenderoja Qendrën për Shkencë dhe Inovacion për zhvillim, për gjithë mbështetjen që na ka dhënë, edhe për menaxhimin dhe koordinimin e këtij projekti. Unë ju uroj suksese të gjithëve, edhe shpresoj të shihemi në takime të ngjashme. Faleminderit. Faleminderit, sukses të gjithë. Faleminderit, mirupafshim. Faleminderit, mirupafshim.